Vendimi për rikthimin e çështjes së shumë përfolurve lira në qytetin e Durrësit pranë organit të akuzës, vendim të cilin e mori pa kohë më parë gjykata e apelit, ka bërë që grupimi në mbrojtje të vlerave të qytetit që po ndjek këtë kaos të shpresojë në një gjykim të drejtë të çështjes. Aktivisti Sazan Guri, ambientalist i njohur dhe grupimi në mbrojtje të vlerave të qytetit që po ndjekin çështjen me lira në organet e drejtësisë, ishin sot në prokurorinë e rrethit të Durrësit, të thirrur nga prokurori i çështjes. Aktivisti Sazan Guri u shpreh se do t'i ofrohet organit të akuzës një ekspertizë me arkeolog për çështjen me lira, sepse do të jenë ata që do të flasin për shkeljet e bëra gjatë projektit, u shpreh ai. Ne jemi pra një kauze ku kërkohet një rijetim, një, dhe shapur qështja nga e para, dhe dyta që ne i ofrojmë prokurorisë dhe gjyqtarve një grupë ekspertësh, arkeologë, mbrojtës të monumentet kulturës, pra kjo është ideja që edhe ne vetë jemi kuptimi që nuk jemi ne dhe thjeshtë e kërkojmë, ne jemi qytetarve, por nuk jemi ne që ta mbrojmë, sepse si jemi asë arkeolog, asë të kulturës shpirtërore të popullit shqiptarë. Për Teuta Kalakula, sekretare e shoqatës për mbrojtjen e vlerave arkeologjike të Durrësit, qeverisja vendore e këtij qyteti është sot në pikën e saj më të zezë, pasi po e kthen qytetin në beton. Ajo u shpreh se çështja e vlera nuk është vetëm çështje imazhi për qytetin, por humbje vlerash dhe investimi prej 9 milion eurosh është treguesi më i mirë, ndërkohë që qyteti ndodhet sipas saj në pikën më të zezë. Qeverisja e Durrësit është në ditën më të zezë vetëm, për qeverisjen e Durrësit nuk do kishte më histori, nuk do kishte më Durrës, nuk do kishte më qytetrim, do kishte vetëm beton. Nuk është thjesht çështje etik bukurie e qytetit Durrësit. Këtu çështja e parë është ajo gjua pellëzgishte që është nëna e beton, e dyta është 7 qytetrimet nën të që janë vlerë, kulturë dhe nder për gjithë kombin shqiptar të Ballkanit Perëndimor. Dhe së tretje, fundit fare dhe pse ka rëndësi, është ai 9 milion eurosh që harxhohet atje, ndërkohë që Durrësi dhe qytetarët e Durrësit dhe institucionet jetojnë ditë zeza. Kështu që ne jemi në linjën e duhur. Si pal patitse, por dhe pjesë e shoqërisë civile, në mbrojtje të aseteve të shoqërisë shqiptare, grupimi premton se do t'i paraqes prokurorisë një grup arkeologush për të mbështetur në hetim me një ekspertizë profesionale.